Eddie, diga, as três. Passa a explosão, Nick. Passa a explosão. Até as farbor. Filmou no quartico e motivo. Passa a vida. Dëgjoja me kuptoj është do fjaqe flisi njerëzit në përmjet levizit buzme. Qërë bërë dhe tërë? Filovë të përgatitem për konkurs. Po, po, zora mërë logje, zora dialogje, shkëputa skena, të qindrë të i bërë për të pranuar në akademi, me e dini qëfarë në këto. U pranuva, u pranuva, paneli i profesoriatit më të përkisti, gati 10 minuta, dhe qërshme rëndësishme, ata nuk e kuptuan që unë isha i shurë, më vu dhe emër. Dialoshi me sytë në vej. Në fakt, u zgurduloja sytë për të kuptuar se qëfar donin ata. Po, ata e që studentët, pedagogët, i ujnë në auditor dhe dhe. Shikoni mërë zëtrinë, si interpretohet poezia në një njëri që s'ka bërë asë një minutë shkollë. Më vund të repetohet poezinë, 5 herë. Si në poezi? Dialoshi me sytë shkru. Filluan, lajme. Qëfar më dollin më pas në akademi? Punova atje për ca kohë, më pas mora një letër në ushtria. Komandanti i regjimentit falenderon në akademi. Ju falenderoj me emër të armatës që e keni pranuar ish ushtarin ton në radhët tuaj, i cili, edhe pse është plotësisht i shurdhër, është shumë talentuar. Filluan lajmet! Filluan lajmet! Kanë tentuar për sëri të sjellin karvanin e ndihma humanitare, por ato janë dalur nga forcat kundërshtare. Zëdhënësi i Kombeve të Bashkuara ka deklaruar se qërsonte ata do t'i përsërisin ndihmat nga ajri në përmjet forcave ajrore britanike. Ahu, ti s'do na thua tjetin gjë. Nuk është e vërtet. Po, ke 6 muaj që thua tjetin tekst. Por unë nuk mund të ndryshoj lajmet se lajmet duhet thonë ashtu siç janë. Jo, tu ta ndryshosh një tekst se bashkë më interesant. Por dhe gjithë televizion çfarë po thua? Lajmet duhet thonë ashtu siç janë, ti informohet popullin. Nuk lajmet nuk janë monologje! Monologje dhe dhe! Ta them unë për 91% dhe me nga rkesë emocionale 90%! Jo! U qëfar monologi ka pësu? Dëgjo! Të jesh! Ata mos jesh! Jo! Jo! Ju lutë, pijoni, ju lutë! Ati! Ata të një pojtë që atë të gjotë! Ata lutë, o zotë në matë! O zotë asë kush nuk të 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 gjotë! Qajtë kështu të atë? Të atë është qajtë? Ti me të gjënë, apo jo? Qo? Ullu. Qo? Para... Abash të popullë. Para... A... Dambe...
ja ti provizoja po... Alo? Alo, po, po. Po, je këtori, alo, po. Në një frua, Rori? Po, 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 që Rori? Rori në qeni të drama njërëzit. Po, që është që atër eksperimentaj? A ka tekst partën, mërë sotri? Mërë sotri, po nuk po gjeni do të një rol njëri ju të drama qenë? A me gjeni zonë ju atë rol? Po normal, mërë sotri, do të taleni me ne ju, do të taleni vazhdimisë, se ne, aktorët, nuk kemi statës, mërë sotri. Do vazhduni të taleni gjithkohën, se të kemi statës. Në jetë një mërë statës, e, se edhe po janë gjiju ka statës. U që të mundje, e grua e po janë gjiju ka statës. Gjuhe, grua e po janë gjiju, e! Vetëm të shtrijem frantera, zë gjëmë shumë. Jo! Po ti e di që unë s'mund të bëja zë gjëmë. Edhe që po e mendon, është një mëkat. Po mos e vritë mandi, unë e kontrolloj vetën. Jo! Të lutem bëja një akt bamirësie. Jo! Të lutem jam i sëmur, vetëm një akt bamirësie dhe Zotit do t'falë. Zotit do t'falë për gjithë shka. Vërtet me ndonë kështu? Natyrisht. Zotit do të mirë. A që më te për kur janë mëkatari. Mëkatari për për shumë i tashur se sa i dëshmi. Edhe doktori kështu, thot. E të gjohë. Milje të sytë. Kështu nuk do të shohë mëkatin. Drejt. Edhe ti. O përëndin, dimon! Po pëse o zotë pëse më të shkon kështu përse? Falinderit, përëndin, që më shpëton në më katë. Po pëse o zotë pëse më jaftoj që linda romë, tani edhe kjo? Po për të jam rom, po jam edhe njeri, apo jo? Po do të shosh ti, Zotë, ku shemi në romë, do të shosh. Qërë prisni, a? Apo qërë prisni? Po ju jeni ka gjithë, kurse unë jam rom. Po thorë, rom. Ne romë të themeluam romën. Këtë gjuar për vlezit, Romulus dhe Remus u shkuen me qumë si në konjës. Romulus ishte Rom, po Rom puro nga vjen dhe fjallë Rom, dhe italishte Roma. Po Romeo dhe Julieta, edhe Romeo ke që Rom. Po Roma Polanski, edhe i ke që Rom. Pasaj në Romës kemi shtetit tonë, Romanin. Dhe rapisht i vitit, në pra verë do të mjapin titullin Lord Byron i Romëve. Dhe do të majapi madhi i Romëve, Roma Obama. Dhe atë e do të shirë ju, ku shirë në Romës. Romulus dhe Remus nga Vulkonia. Baron, ta kam pare të fata. Qëfar monologu? Të kesh dëshirë t'jesh rom? Se në rom, se me nuëm romën, ishte romën, o për të i po! O, mbeta për sëri! O! Dimri erë, dëborë blokojë të gjitha rrugët më lopë. As kusht nuk interesojnë më për ne, por edhe ne poshtë. Gjasht të matë dhe një narkoman, blokuar nga dëborë në thëndësi të matë. Gjatë gjitha saj natët e gjatë ne mundët të dëgjonim zhurmën a rëflamë në luftarakë të cilët e kishin humbër rritimi. Por gjëndët pas e po, e hasëm të nesëm në mëngjes në kopshti dhe pjullit për rrëtë më lastimi.